Përshëndetje, mirë se erdhët në Living Day. Sot në studio do të ftojmë një ndër profesionistet më të mira që ka ky vend. Na ka mësuar shumë gjatë karrierës së saj. Na ka bërë prindër më të mirë. Ka një kontribut të padiskutueshëm në rritjen e fëmijëve në Shqipëri. Ajo është mjeke pediatre, por ka vendosur herët që punën e saj ta flas jo vetëm me një pacient, por me mijëra të tjerë. E në të njëjtën kohë e ka kthyer pediatrin në filozofi. Ka parë tek fëmijët atë që ne si prindër nuk arrim ta shohim. Do doja që këtë bisedë ta dëgjoni me vëmendje, pasi në fund të saj ne nuk do të jemi më të njëjtët. Kam kënaqësinë të ftoj në Living Day pediatren Lira Gjika. Lira, përshëndetje. Faleminderit. Kënaqësi e veçantë të mirëpres në Living Day. Rrofsh. Unë i puthi përqafoj të ftuarit që pranojnë ftesën dhe ndajnë mendimet e tyre në këtë studio. E nderuar që do të kemi mundësinë të bëjmë një bisedë bashkë sot, kam kaq shumë pyetje, por si fillim doja që të shuaja një kuriozitet. Ndryshe nga mjek të tjerë, edhe të profileve të ndryshme, ju keni zgjedhur që të mos keni atë gjuhën e drunjt, le të themi, por keni gjetur mënyrën se si të komunikoni me pacientin, keni gjetur mënyrën se si të komunikoni me fëmijët, t'i doni dhe t'i mbroni fëmijët. Profesioni. Profesionist janë edhe të tjerët. Profesioni. Në kohën kur mbarova shkollën, ne na emronin. Patjetër, po duket se gjatë kësaj periudhe ju keni dashur jo vetëm ta kuroni fëmijën, por edhe ta njihni fëmijën. Pastaj kur hyn e merr të jepet ky emër pediatër, kjo peshë, pediatria nuk është gjë e lehtë. Atëherë, o do e marrësh punën seriozisht, ose je shif ku i ketë të këqijat e vetes tënde. Them që tjetri vjen dhe të beson fëmijën, të beson fjalën, atëherë ti duhet bësh më të mirën. Dhe unë them që kur mbarova shkollën nuk kam qenë ndonjë studente kush e di çfarë. I kam provuar gjitha notat, edhe të ngelurën. Po kur fillova punën dhe mu vendos mja i parë në tavolinë dhe unë duhet, aty kuptova që aty filloj shkolla. Përpara se të shkojmë tek pyetjet, unë do doja ta nisja me një pyetje personale. Si kanë reaguar në familje kur mësuan se lindi një vajzë, lindi Lira? U mërzitën. U mërzitën? U mërzitën, se donin çun prapë. Por ajo që mamaja ime më mësoj të bëri diferencën, ju shkruaj ti një letër dhe tha më marrëshi të keqen e gocës. E kam bërë për veten time. E guximshme mami. Shumë. Edhe tregoj që ka një lidhje të fortë me vajzën, me fëmijën vajzë. Ka qenë e ashpër, por mamaja kishte një veti nuk të shiste. Do të thënë nuk kanë kohë për me, si për mua dhe për vllain, edhe pse fëmiria jonë s'ka qenë një fëmiri, për mua ka qenë e bukur. Kam luajtur, kam patur kafsh në borë. Në përgjithësi me nostalgjie kujtojmë fëmirinë edhe tregojmë ato gjërat e bukur. Ndoshta sepse një pjesë të këtyre ngarkesave dhe i fshim, i harrojmë. Po. Është një mekanizëm fuqishëm mbrojtës. Harresa është, shikon, ne jemi në dorë të memorjes. Memoria është ajo që na bën të kemi frikë ose jo. Dhe kur kemi shumë frikë, i harrojmë gjërat. Memoria te ne fillon vonë. Deri në 3 vjeç njeriu nuk mban mend. Është normale, se nuk janë ndërtuar me. Ne na fillon vonë, na fillon te 5-a, te 6-a. Domethënë që është një fëmijëri e ashpër. Edhe pse mund të jetë e pasur, me sende, po është e ashpër në besimin midis fëmijës dhe prindërve të tij. Pra, besimet që japin prindrit fëmijës, dhe si e konsiderojnë fëmijën, sa durim kanë që t'i kushtohen, i neglizhojnë apo jo. Dorin fjalët pa kujdes. Nuk e kuptojmë që i gënjejnë. Ka shpesh njerëz që jo ku e gënjejmë, po jam i çaj thej. Janë të shpeshta këto situata? Janë shumë të shpeshta dhe vazhdojmë dhe të specialistët. I gjenë të specialistë që merren me fëmijën. Profesionistët, mjekët pediatër që e gënjejnë fëmijën? Pediatër, psikolog, kirurg, që nuk e kuptojnë që gënjejnë. Ju keni mbajtur qëndrime, keni shkruar edhe në rrjetet tuaja sociale për rëndësinë e 1000 ditëve të para. Po. 1000 ditët e para, dita e parë,
është ajo kur fëmia lind? Jo. Jo. Kur vim në jetë. Aty fillon numërimi? Numërimi fillon kur ngjizet. Që në trup të nënës. Dhe ato janë të ndara, se ka për shembull në pjesën embrionale që zhvillohen neuronet. Dhe ndërsa sinapset fillojnë mbas pjesës embrionale, fillojnë në fazën fetale që quhet. Pra, janë të ndara, pra, ne që në konë që në embrion jemi njerëz, më kupton? Pra, hynë në trup, bie në tokë, si thua, se trupi nënës është toka, bie dhe fillon si është ajo toka. Është e punuar, si që është toka e mirë, thuhet, regulon farën e keqe. Toka e keqe, prish farën e mirë. Çfarë toke doje? Sot flitet shumë për këtë periudhën 1000 ditë e para, dhe si do edhe për para 1000 ditëve, se si prindrit, për shumë 2 njerëz, vendosin të bëhen prindër. Flitet shumë që mos gjendet gruaja shtatzanë. Për shembull mund të jetë që ka përdorur drogë, ose është alkoliste, ose pi duan. Është mirë që përpara të bëhet një lloj detoksikimi dhe pastaj. Por, edhe në qoftë se nuk është bërë ky detoksikim, që është i rëndësishëm, po të paktën gjatë periudhës shtatzanisë dhe të gjirit, nënat mos përdori duan, mos përdori alkool. Përse janë kaq të rëndësishme 1000 ditët e para, që në momentin që si formohet njeriu, pra ADN-ja vjen dhe si do lidhet me këtë, kur hyn në trupin që të zhvillohet njeriu, si do jetë ky mjedis? Do jetë një mjedis i turbullt, apo do jetë një mjedis i kthjellët, i shëndetshëm? Që ta kuptojmë çfarë do. Po, ta themi thjesht. Pastaj, si që rritet, ajo që e bën të mirë apo të shëndetshëm, e para është sfera emocionale e nënës. Zemra e fëmijës fillon të rraj normalisht, si çdo individi, ajo nga 0 deri në 35 ditë, herë rreth, herë sref, është shumë ujë. Nga 35 deri në 40, zemra e fëmijës, në barkun e nënës, duke dëgjuar të rraurat e zemrës së nënës, pra atë muzikën, sepse fëmija rritet me muzikën që është zemra e nënës, të rraurat e zemrës nënës, a i fillon të rregulloj zemrën e vetë, pra të sintonizoj, duke dëgjuar nënën, sintonizon, jo sinkronizon. Sinkronizimi është imitim, ndërsa sintonizimi është që të bëj me gjën e vetë. Duke par modelin, si që bëhet njeriu shef, prindrit që zihen dhe kalamanin shkollë. Dhe është një model që e merr që kur është në barkun e nënës. Mund të them një gjë, është një eksperiment që është bërë mbas viteve 2000. Janë mbledhur një grup nëna shtatzan, pas një lloj kriteri, vetëm janë marrë, domethënë shtresat mesme, shtresat, kush ka pranuar. Dhe numrin të them, një goxha numër, tash eksakt nuk të them, s'më kujtohet shifra, por është një numër shumë i madh, dhe këto u ndoqën, e gjithë shtatzania e tyre u mbështet me muzikë. To muzika që dihet, Mozart është i pari, se ka qenë dhe në kohën tonë, na mësonin pedagogët tanë psikiatrit, që thoshin në një spital psikiatrik, gjithmonë vije Mozart që të ulte gjendjen agresive, të smurve. Dhe këtyre nënave u kanë kërkuar që t'i vendosin fëmijës të dëgjoj muzikë të përzgjedhur klasike. Dhe kur lindën fëmijët dhe u rritën këta, u pa që asnjëri nga fëmijët që dëgjoj muzikë të mirë, nuk pati probleme me autizmin. Është një kështu që, si thuash, që një wow, edhe për shkencëtarët, dhe duan të dinë çfarë roli mund të ketë dhe çfarë efekti të fuqishëm pas ka muzika klasike e përzgjedhur. Muzikë e mirë, se mund të jetë dhe muzikë, jo vetëm klasike. Klasike, po muzikë e mirë që e di që të qetëson. Dhe asnjë nga fëmijët nuk lindi me autizëm. Efekti i muzikës, do të thonë, është njohur sa qetësues është, sa shërues është, sa sigurues është, nuk të lë të ndihesh vetëm. Plot, muzika ka shumë të mira, benefite që përdoren. Jashtëzakonshme, dhe sa mirë që ndajmë edhe këtë informacion. 1000 ditët e para janë kaq të rëndësishme dhe janë përcaktuese edhe për sëmundjet që ne do të kemi në të ardhmen. Po në ç'mënyrë?
mendohet që 1000 ditët e para janë 70%, vendoset 70% e mirëqenies në të ardhmen. Pra, për smundjet kardiovaskulare, për smundjet neurodegenerative, për smundjet neurovaskulare, si të shëndetit mendor, sepse ka të bëj me rritjen e plot të sinapseve, të degës e kancade të neuroneve, si do funksionojnë këto në të ardhmen. Është si puna e themelit. Fëmiria është themeli i individit të ardhshëm, i njeriu të ardhshëm. Nga njëra nëna duhet të ishte e shëndetshme, duhet të kujdeset që të jetë e qetë, të mos përjetoj strese, të mos bëj asnjë nga gjërat të cilat nuk janë të këshillueshme, jo vetëm për gratë shtatzëna, në fakt të mos pi alkoolin, të mos pi duhanin, drogra e kështu me radhë, të krijojë një atmosferë të mirë, të ketë marrëdhënie të mirë me bashkëshortin dhe me njerëzit përreth. Tjetër. Shiko, jetë aktive, mos jenë këto, dhe më thënë, jetë aktive në nësë, për shumë mund bëjë shumë mirë qik yoga, mund bëjë shumë ecjet në natyrë janë, ne jemi bërë për të ecur. Ecjet në natyrë, aktiviteti sportiv, noti, janë gjëra shumë të mira që të qetësojnë. Në rast të parë qetësojnë nënën, se nuk është e lehtë të rritësh një jetë të re. Dhe nëna, herë e do, herë se do. Herë është e gëzuar, sidomos kur vjen nga një mjedis patriarkal që kërkojnë është djalë apo s'është djalë, ka shumë nëna që abortojnë, thuan që është rritur numri aborteve të femra. Nuk e di sa e vërtet është, nuk ka abort selektiv. Po, abortet selektive. Por mërziten. Për shumë vazhdoj të dëgjoj se kjo është gosë se gjenë gjë. Vazhdoj të dëgjoj sot dhe nga familje, goxha, që ka nivel. Si duhet jetë mjedisi gjatë këtyre 2 viteve të para të jetës që të kemi një fëmijë të shëndetshëm në të ardhmen? E para, veshja. Po? Që të jetë sa më e lirshme. Po? Jo lidhja ndjep, se vazhdojnë të kemi në zonat të gjëra të Shqipërisë, vazhdojnë fëmijët të lidhen në djep. Të jetë i lirshëm, të ketë aktivitet, ato masazhet janë të mira, të ushqet mirë. Do thonja, të paktën deri në 6 muaj me gjirin e nënës. Për të ardhmen e fëmijës, si individi shëndetshëm, për shumë për të evituar se do marrësh ato bakterjet e shëndetshme që i nevojiten organizmit, që meren nëpërmjet qumshtit të nënës. Sot thuhet edhe lindja natyrale ndihmon fëmijën, duan të minimizojnë ndërhyrjet kirurgjikale, vetëm në raste ekstreme të ndërhyjet, jo në raste që si zgjedhje, se përtoj të lind, ose kam frikë. Sepse është kur del fëmija, merë bakterjet e nënës dhe ato e mbrojnë, janë shumë në të ardhmen për probleme alergjike, për probleme smundjeve të lëkurës. Më thënë, është parë që të gjitha këto proceset natyrore duen respektuar. Periuda deri në 2 vjeç është periudhë që mund të mbajt dhe me gjithë fëmija, po 6 muajt e parë janë të domosdoshme për gjithë traktin gastrointestinal, ku dhe trakti gastrointestinal nuk është kaq i thjeshtë, se nuk vetëm ham dhe kalon, por ndërkohë prodhohen enzima, përballet, bëhet filtri i parë me bakterjet, se ne me vërtet kemi 100.000 miliard qeliza, po 10 fishin e këtyre kemi bakterje që na duen, që bëjnë atë ndërlidhjen mjedis dhe njeri. Në qoftë se nuk janë këto, është si ai njeriu steril që vetëm smuret. Një nga problemet e sterilitetit sot është që janë shtuar alergjit. Prandaj nuk duen sa mikrobe. Mos i shofi mikrobet me pislokun. Të dallojmë pislokun nga mikrobet që na duhen. Dhe sistemin imunitar ne e fitojmë dhe e forcojmë pikërisht në këto vitet e para të jetës. Prandaj është kaq përcaktuese dhe kaq e rëndësishme 1000 ditët e para. Ne vendosim thash për kancerin, për zemrën. Si mund të vendosësh për kancerin 1000 ditët e para, Elira? Ndërtohen mirë, nuk janë të shtrënë, ndërtohet mirë qelizat runore, tërë mekanizmat ndërtohen për sëmbari, kur thonë. Ndërsa në qofse në një mjedis të ashpër, ato do jenë të gjymtuara. Dhe një gjë e gjymtuar sa do të përshtatemi, se ne përshtatemi kur vim, por kur mekanizmat kryesor janë të gjymtuar, pastaj jetëgjatësia është në diskutim. Në qoftë se 1000 ditët e para kanë kaluar në këtë mënyrën ideale si që përshkruani ju,
si do t'jetë fëmija si rritur, nuk do të preket nga sëmundja, nuk rrezikon kancerin. Edhe, shikon, nuk është puna vetëm do preket. Sepse gjëra ndryshojnë me kalimin e viteve. Sëmundja mund të preket, pa i e përballon. Puna është ti e përballon, këtë se ndryshoj mjedisi. Patjetër, ndryshoj mjedisi, kushtet mund të jenë më ato ideale. Mund të bësh aksident. Nuk smurësh, të përballosh në një aksident, për shembull, çfarë dëmtimesh bën. Sa frika të dominon, se një fëmijë që i rritur qet, i dëgjuar, i përfillur, jo i lën. Kjo është në rastin që 1000 ditët e para kanë kaluar në një situatë ideale. Po për ata që 1000 ditët e para i kanë patur shumë të vështira, i kanë patur të këqija, ndoshta kanë qenë edhe fëmijë të neglizhuar, nëna ka kaluar një shtatzani të vështirë, kështu me radhë. Çfarë do të ndodhë me ta kur të rriten? Tashti, këtu pasaj në dorë të Zotit, që thot populli. Natyrisht, ka fëmijë që me gjithë që rriten keqe, kështu nuk pësojnë asgjë. Edhe jetojnë gjatë dhe shëndetshëm. Dhe kjo varet pastaj nga elasticiteti i trurit. Do me thonë, truri njeriut është masa deri më sot, nuk është gjetur edhe në univers me këto kërkimet që bëjnë, që është gjëja më elastike që është provuar. Dhe elasticiteti i trurit, resilienca që flitet, është ajo aftësia e trurit të njeriut, që edhe pse dëmtohet, ajo rikthehet prapë në vend. Është një fjalë që është marrë nga teknika, nga shkenca, kur bëjnë këto materialet elastike. Edhe këto e kanë resiliente. Edhe e kanë marrë dhe shkencëtarët, e kanë vënë në këtë. Truri është gjëja më resiliente, më elastike që ekziston. Ka trur që një dëmtim i vogël, pra në periudhën e shtatzanis, ka kaluar ka qenë në një mjedis jo të shëndetshëm. I lëgjurën për gjithë jetën. Po, nuk e përballon smurën rënd. Fëmijë që smurën rënd tregon që janë në një mjedis të neglizhuar. Një fëmijë s'ka pse të smuret rënd. Ai bën smundje. Po, kur smuret rënd, si rigjenerohet. Edhe kjo ka vlerën e vet. Sot me vërtet teknikë, shkenca ka arritur që të gjej preparate dhe ndihmon shumë. Është ullur vdekshmëria foshnjore, janë ullur gjithë gjë, sepse është rregulluar ushqimi, është rregulluar hapësira. Për shembull, hapësirat në ato kohra kanë qenë të vogla. Po të gjitha këto ndikojnë te ajo që ne kërkojmë që fëmia të jetë me një shëndet mendor të sigurt. Ne do të vjojmë të flasim për fëmijët, na duhet të shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak edhe kemi shumë pyetje për ju.